محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Falënderimet i takojnë Allahut të madhëruar, atë e falenderojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, dhe atë që Allahu lë në humbje nuk ka kush që udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, erdhëm në fund të muajit të bekuar të Ramazanit, i cili është muaji i devotshmërisë, është muaji i mirëmbajtjes së lidhjes son me Allahun e madhëruar, është muaji i pastrimit nga të gjitha barrët e panevojshme, qofshin ato mëkate, gjunahe, gabime, shprehi edhe vese të këqija, si dhe muaj dhe sezon i ngritjes shpirtërore, por jo vetëm, i gdhendjes së sjelljes, i rregullimit të moralit, i orientimit edhe menaxhimit të andjeve, pasioneve dhe dëshirave. Dhe të gjitha këto në Ramazan, padyshim që kemi pas mundësi në mënyrë më intenzive me i arrit si plane edhe si dëshira, por kjo në asnjë mënyrë nuk do të thotë se me kalimin e Ramazanit nevoja jonë për këto gjana përfundon, përkundrazi. Devotshmëria si koncept, nderuar vëllezër, është sistem i jetës, është mënyrë e të jetumit, edhe atë duhet ta përvetësojmë në Ramazan për të vazhduar me të edhe pas Ramazanit. Për ndryshe nuk ka kuptim. Ne nganjëherë jeta jon edhe halli jon ngjan me një sëmundje kronike, ose me thonë ma lehtë, me një nevojë permanente, sikur nevoja për ushqim edhe pije. Ashtu kemi nevojë për devotshmëri, ashtu kemi nevojë për mirësjellje, ashtu kemi nevojë për këto gjanat e mira të cilat na i ofron edhe na i mëson udhëzimi i Allahut fuqiplot, dhe nëse ne i aplikojmë vetëm në Ramazan, është njëjtë sikur se jashtë Ramazanit me i lanë edhe me i braktisë gjitha këto gjana pa të cilat nuk mundemi me jetu. Pra, devotshmërinë ne në Ramazan thjesht e mësojmë, ja marrim dorën, ndërsa me te vazhdojmë edhe pas Ramazanit. Dhe sigurisht se do të ishte humbje e madhe që të veprojmë, e të lodhemi, e të arrijmë me gjithate, e pastaj të heqim dorë nga gjitha ajo që kemi arrit. Sikur një njeri me marrë edhe me nis ndërtimin e një ndërtese, një shtëpie apo çka do qoftë, edhe në momentin që mrin dikon te gjysma e mureve me elan. Ato pastaj dhomi i kohës ka me e shkatru. E njëjta gjë janë edhe veprat tona. Nëse i braktisim, ato pastaj shkojnë duke u zbeh, duke u zvoglu ndikimi i tyne, edhe duke u bë më pak të vërtetshme në jetën tonë. Ndërsa devotshmëria të nderuar vëllezër duhet jetë e vërtetshme në jetën e besimtarit, në paraqitjen e tij, në dukjen e tij, në mënyrën e të mendumit, e të folunit, e të sjellurit, e të veprumit e kështu me radhë. Dhe atë do të ishte gabim me e kuptuar se devotshmëria ka të bëjë vetëm me namazin ose vetëm me çndrimin tonë në xhami. Devotshmëria ka të bëjë me të gjitha fushat dhe aspektet e jetës sonë. Ramazani ishte një shkollë, edhe si të këtill duhet ta trajtojmë. Duhet ta kuptojmë edhe të nalim edhe të mendojmë se çka mësuam gjatë këtij Ramazani.
Në të vërtetë nderuar vëllezër, në pikat shkurta Ramazani na ka mësuar se mënyra më e mirë e organizimit të jetës për një besimtar është nëse ai i madhron shetëritë e Allahut fuqiplot. Allahu i ka shenjtruar disa gjana, i ka qitë disa kufi, i ka qitë disa regula, edhe ato regula nuk janë për me u shkel, ato janë për me u respektu. Edhe kufit janë për me i nda gjanat, ku ban me shku edhe ku nuk ban me shku. Dhe besimtari edukohet në këtë mënyrë dhe madhrimi i shenjtrive të Allahut fuqiplot, respektimi i kufive që Allahu i ka qitë, marrja parasysh e udhëzimeve, qofshin ato për gjanat strikte, që janë halali edhe harami, ose për gjanat strikte që janë farzet edhe ndalesat, apo edhe për gjanat e preferume. Në të gjitha këto, ne edukohemi që të jetojmë një jetë të rregullt, një jetë të balansume, një jetë të disiplinume, një jetë e cila çdo çast i saj është i shfrytzuar. Edhe çdo çast i saj është në të mirën tonë, për arsye se funit të gjithë ne në këtë botë jemi ditë të numëruara. Edhe Ramazani ishte ditë të numëruara. Allahu tha e jam ma'dudat. Janë ditë numërume, mos u friksoni, kalojnë shpejt. Po edhe jeta jonë është e këtillë. Çdo ditë që shkon prej jetës tonë, na për aq më pak do të jetojmë, nga se e kemi të caktuar kur do të ndahemi. Ekziston fakti që ne nuk e dim, po pse nuk e dim nuk do të thotë se nuk ekziston një afat në të cilin do të ndahemi nga kjo jetë dhe do të dalim prej kësaj bote. Andaj çdo ditë që e kemi kalu, e se kemi shfrytzuar në punë të mira dhe se kemi shfrytzuar në braktisje të punëve të këqija, ajo ditë është e humbur për neve, nga se nuk ka mundësi me u kompenzu. Krahas kësaj, pastaj Ramazani na ka mësuar edhe respektimin e udhëzimeve konkrete, posaçërisht atyne të cilat në mënyrë shumë praktike na i ka përcjell i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu ka thonë agjerani, i ka përmend kufite e fillimit të agjerimit e kështu me radhë. Mirë po është pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ai i cili na ka mësuar se kur fillon agjerimi si datë, pastaj kur fillon si ditë e veçantë, syfyre, kur përfundon si datë, që është dita e Bajramit, apo kur përfundon si ditë që është iftari. Pastaj na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk duhet ndonjërit prej neve të shkojë mendja se nëse e lodhi veten time më shumë do të arrijë më shumë vlerë dhe sevap. Jo. Ne do të arrijmë vlerë edhe sevap vetëm kur i respektojmë udhëzimet e Allahut fuqiplot. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë iftarin si të vije koha me njëherë bëni iftar. Njerëzit janë në mirësi nëse e respektojnë strikt kohën e iftarit. Që do të thotë, nëse dikush mendon me thonë të shtyjë edhe një orë më shumë, se ndoshta kapi më shumë sevape, gabohet. Rregulla është momentin që bëhet iftari, koha, atëherë do të me e prish agjerimin. Në tjetrën anë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dikush mëron nëse agjeroj pas syfyr e do të lodhna më shumë, e do të untohna më shumë, ndoshta e kam sevapin më të madh, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë tasahharu fa inna fi as-sahuri baraka, bani syfyr se bereqeti është në syfyr. Në vllazën, krejt këto janë mësime të cilat neve na e bojnë në radhë parë jetën më të lehtë, më të këndshme, më të mirë, më të dobishme për neve, po njëkohësisht edhe ibadetin pastaj e ndërlidhin me jetën tonë që të mos vijë ndesh me mundësitë tona, të mos vijë ndesh me dëshirat tona, të mos vijë ndesh me nevojat tona, por ne të nënshtrohemi Allahut fuqiplot pa humb asgjë prej kësaj dunjaje. A dini çka humb besimtari nëse bëhet besimtari i mirë? Vetë të këqijat i humb. Të mirat, asnjë e mirë nuk i ik besimtarit. Gjitha ato i fiton edhe i kap. Edhe një mësim tjetër shumë i rëndësishëm i Ramazanit. Janë të shumta të panumërta mësimet, po më kam qejf që ne ti mbajmë mend këto trija. Madhrimi i shejtrive të Allahut, respektimi i rrugës edhe i udhëzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e treta është mundësi e artë që ne ta edukojmë veten tonë për t'i shfrytzuar edhe për t'i kapë të gjitha mundësitë. Për t'i shfrytzuar edhe për t'i kapë të gjitha mundësitë. A i keni pa bujqit janë shumë punëtor, por nuk kanë kohë gjatë gjithë vitin. Ekziston koha kur duhet me mjell. Ekziston koha kur duhet me vjell. Mes asaj
ka nga pak punë, mirë po nëse këto dy kohë që janë shumë të rëndësishme nuk shfrytëzohen, ato tjerat në mes edhe nuk kanë ndaj farë ndikime. Tregtarët i shfrytëzojnë kohët e vlefshme për me i plasu mallnat e tyne, për me e zhvillu tregtinë e tyne. Edhe kretë aktivitetet në këtë jetë janë të këtilla. Ka aktivitetet rëndomta, po edhe ka situata në cilat do të me shfrytëzu, për me përfitu sa ma shumë, edhe në sezonat këtilla njerëzit nuk ndijnë lodhje. Thot e di që po punoj ma shumë se sa punoj zakonisht, mirë po i avlen për arsye se pres me arrit diçka. Ramazani ishte mundësi e këtill, që në radhë të parë fitoria më e madhe në Ramazan është arritja e devotshmërisë, nëpërmjet agjërimit, për cilin Allahu tha la'allakum tattaqun, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Arritja e devotshmërisë nuk është diçka e cila nuk është dekorat. Ajo në të vërtetë do të bëhet dekorat në ditën e gjykimit, por jo ndonjë dekorat me e marrë me e qitë në rafte dhe me thonë, unë, elhamdulillah, u certifikova, u diplomova si i devotshëm. Jo. Është aftësi, është zanat, është shprehi me cilën do të me jetu, edhe cilën nuk do të me e braktis asnjëherë. Pastaj është mundësia që është e artë në Ramazan, edhe pse nuk përfundon as pas Ramazanit, mundësia e arritjes së faljes prej Allahut fuqiplot. Allah i madhruar në forma të ndryshme, të shumta, të panumërta, u ofron robërave të vetë që ata të shfrytëzojnë mundësinë që të lirohen prej gjunaheve, prej mëkateve, prej edhe të voglave. Ne nga njerë themi, po hajtë se janë do gjunahet vogla s'ka gajle. E vërtet është janë gjunahet vogla. Edhe e vërtet që për 1, 2, 3 prej tyne nuk ka gajle. Po nëse bëhen 30, 300, 3000, atëherë ka edhe shumë bile. E këto nga njëherë ne edhe i shpërfillim, nga njëherë edhe i harrojmë, ndërsa Allah i madhruar na e ka dhënë mundësinë që nëpërmjet agjërimit, nëpërmjet namazit natës, nëpërmjet natës të kadrit, të arrijmë shlyrjen e tyne. Kush agjeron imanan wa ihtisaban, me iman, edhe duke llogaritur në shpërblimin e Allahut, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, i falen gjunahet që i ka bërë më herët. Kush e fal namazin e natës në Ramazan, i falen gjunahet që i ka bërë më herët. Kush e kalon namaz natën e kadrit, i falen gjunahet që i ka bërë më herët. Dhe cili është mësimi këto? Mësimi këto është ndërun vllazën se nevoja jonë për shlyrje mëkatesh është permanente, edhe në Ramazan edhe jashtë Ramazanit, në çdo hap të jetës sonë. E çysh arrihet kjo? Kjo arrihet duke bërë veprime të caktuara me iman, me bindje të plot në Allahun fuqiplot, edhe me llogaritje dhe shpresë në shpërblimin e Allahut. E kjo si ndjesi duhet më na shoqëru edhe pas Ramazanit. Realisht njerëzit e mençur gjithmonë gjatë historisë, po edhe shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe plot njerëz mas tyne, po edhe në ditët tona janë ata të cilët synojnë gjithmonë me i kap fitimet më të mëdha. Besimtari nuk do të më u kënaq me pak. Besimtari nuk do të më u kënaq me atë logjikën kisha pas qef bilen çosht të xhennetit me mujt me e bën një vend. Nuk do të më qenë ky synimi jon. Edhe pse ai i cili arrin qoftë edhe në skajet të xhennetit një vend, ai ka fituar shumë. Po synimin do të më e pas më të madh, synimin do të më e pas ashtu siç na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Idha sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus al-a'la. Kur të lypni prej Allahut, lypeni Firdausin që është më i larti. A e meritojmë na? Allahu e din. Ne kemi bindje, vlerësime për veten tonë se ndoshta nuk jemi meritor për shumë gjëra të cilat Allahu na i ka dhënë. Mirë po Allahu është shumë i mëshirshëm, a derisa e kemi Zotin të ktill, atëherë është gjuna edhe marrë mos më shfrytëzu rastin me lyp prej tij atë më të mirën që është e mundon, a Allahu realisht këtë edhe na e ofron. Allahu i madhruar na pas të mëshirua, na pas të falë, na pas të pranu gjithë ato vepra që i kemi bën në Ramazan, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj falë prej Allahut për vetë dhe për ju, andaj ju kërkoni falë se Allah është falës dhe mëshirues. Elhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Në rrullazën, jeta jonë, nëse bëhet e organizume, qysh na ka mësu Allahu fuqiplot, ajo merr kuptim. Po pastaj një kuptim pak më të ngushtë, ibadeti jon, edhe nuk ka hapësirë me u bë ndryshe, përveç se ashtu qysh Allahu e ka lyp prej neve. Nuk mundemi ne me shpik një ibadet, një vepër, një ritual, edhe me thonë, me qëtoni po du me madhnu Allahun. Jo,
nuk madhnohet Allahu përveç se ashtu që ka lyp prej neve. Me agjerim. S'munët dikush me thonë, unë du me agjeru, po du me agjeru natën. Prej akşamit deri në sabat, s'ban. Ose po du me falë namazin e sabaut në 10 ditës. Ose jo, se ka caktu Allahu rregullat cilat janë të pandryshueshme dhe cilave do të me u përmbaj. Allah e ka caktu edhe një ibadet në fund të Ramazanit, në fund të agjerime, që është sadakatul fitri. E për cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë është mundësi e pastrimit të agjerimit të agjeruesit, po është mundësi e përfitimit të atyre që nuk kanë. Edhe ky është ibadet. Ne si besimtar nuk guxojmë me leju. Ne si besimtar nuk guxojmë me leju që dikush, kush do qoftë me na hamend në çet obligim, a me e kry, a mos me e kry. Nuk guxojmë që dikush apo diçka me na orientu ndonjë fushat e caktume, mediale apo çfarë do të qoftë. Na e dim sot për shembull sa është shoqëria dhe sa është njerëzimi i ndikuar prej mediave. Jemi pastaj dëshmitarë edhe sa zhurma u bë ditët e kaluara, jo keq përdorimi i vitrave, i zeqatit e kësaj muhabete. Atë sa janë botë mëdha nuk janë ashtu të nderuar vllazën. Po edhe po pati diçka të vërtet, ka organe të cilat kanë me u marrë me këtë punë. Mirë po lajmet e televizioneve, edhe shkrimet e portaleve, neve s'do të me na hamend me thonë, a me i dhon vitrat, a mos me i dhon. Ku po jetë lidhja jote me Zotin fuqiplot nëse ti lejon dikush me hyn mes aty edhe me të çrregullu, s'po them me të orientu, po me të orientu. Andaj duhet jemi shumë të vëmendshëm. Ne e kemi edhe i përkasim një institucione cilin tradicionalisht gjyshrit tanë, baballarët tanë, ne e kemi përkra, e kemi pru deri çto, e cilin na do të me vazhdu me përkra, për arsye se ai funksionon për neve dhe ne funksionojmë bashkë me te. Çto xhamia, çto xhuma, çto imam, çto muezina, çto aktivitete, çto organizime, të gjitha këto janë nën ombrellën dhe organizimin e Bashkisë Islame, e cila funksionon, elhamdulillah, pas Allahut fuqiplot, fal për krahjes xhamatit. Edhe këtu na nuk ban me leju që me interferu diçka për me na e prish këtë lidhje, pavarësisht sa jo njerëzore bëhen fushatat në këtë aspekt e posaçërisht këto në ditët e kalume në kohë të Ramazanit. Nuk është që s'ka pas efekt. Nuk është që ndoshta edhe në mesin tonë këtu sot ka të atill që s'janë ndiku me ato propaganda dhe me ato fushata, ama të nderuar vllazën, veç nalni me veten e juaj edhe me çat bindjen që e keni për Allahun fuqiplot. Unë e kam një ibadet, kam me dhënë një zeqat, ose kam me dhënë sadakatul fitr, ose du me dhënë sadaka ose kështu me radhë. Çka nëse unë e jep, jam shumë i sinqert. Jam shumë po du me fitu shpërblimin e Allahut, edhe kënaqësinë e tij. Çka nëse unë gabimisht ja dhon një fukaras ose dikuj i cili ndoshta më pas ka mashtru se s'pas ka qenë fukara. Çka bëhet me çat punën tënd? Nuk do të me pas kërkosh asnjë dilemë. Allahu e ka pranu në momentin që ti e ke bërë. Allahu të ka vlerësu për njetin që e ke pas. Gabimi yt nuk ka rëndësi. Ai nëse ka të atill, keq përdoruesi, ai pastaj ka më përballë me drejtsinë e Allahut fuqiplot. Andaj nderuar vllazën, në këto aspekte do të jemi shumë të kujdesshëm, edhe të jemi shumë të vëmendshëm, edhe të jemi shumë të përzemërt, edhe të përkushtuar për arsye se këto gjana munën me na kushtu. Kjo çka thash deri tash lidhet vetëm me atë që ka kalu, ndërsa një fjali do ta them që s'lidhet me këto, praktikisht lidhet, po se pa ta qëllimin. Ne do ta qesim posteqin edhe sot që kemi praktik e këtyre xhumave të Ramazanit, kështu që ju me kontributet e juaja do të jeni ashtu qysh keni qenë gjithmonë, gjithnjë, çdo gjë që e bani, o ma tuqaddimu min shay'in tajiduhu inda Allah, çka do të çoni përpara, kështu thot Allahu i madhruar. Çka do të çoni përpara, është fjala çka jepni, faktikisht ke bëj investim, që ato kime e gjetë tek Allahu fuqiplot. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين
وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.